Jam në parcelën 158 në varezat e Tufinës në veri të Tiranës. Këtu në të majtë me rreth 20 prillit, kur unë kam ardhur për të gjetur një vend varrimi për një njeri të dashur, kanë qenë vetëm një tuf varesh, ndoshta 10 të tila. Në dhjetor të të njëtit vit, është që është muajnë edhe cilin jemi, qikoni nga gjitha anët, Vareza është mbushur plot. Është puna që ka bërë vdekja, sepse edhe vdekja, ashtu si jeta, bën punën e vetë gjatë këtyre pak muajve në Shqipëri. Janë vdekjet kryesisht që kanë ardhur nga koronavirusi, nga pandemia që ka goditur ndër gjithë vendet e botës edhe Shqipërinë. Është sigurisht një pamje e trisht, por është një pamje pamja tjetër e jetës. Është varri i Max Zvelos që ju gjithë mbani mend dhe kuptoni dhe shikoni, është i qartë kontrasti mes këtij varri, një varri njeriu të shuar i cili për rastësi ndodhet afër mamës sime, njeriu tim të dashur, dhe shikoni gjendjen krahasuar me varret e tjera, pra mungesën e përkujdesjes. Ka shumë njerëz që janë të lidhur me fuqinë e pushtetit, të cilët gjejnë rast dhe nuk lënë rast pa gjetur për ta përmendur Maxin, megjithatë nuk janë kujtuar për të ndirin Max Velo, për t'i rregulluar një varr, jo se do kishte rëndësi për Maxin, sepse Maxi nuk është më, nuk ishte as ata as varrin e vetë, por sa kohë që flasim për të, do ishte mirë që të kujdeseshin edhe për banesën e fundit të një arkitekti, sidomos kur bëhet fjalë për një arkitekt, dikë që dizajnon ngrehina apo ndërtesa për të qenë, ndërtesa të bukura, dhe ja, me këtë dizajnim, me këtë arkitekturë të munguar, të varrit të një arkitekti të Max Velos, të cilën ata që kanë dashur dhe vazhdojnë ta duan të bukurën e kujtojnë në mënyrën e tyre. Në këtë rast duke i lënë dy lule tek kokë. Në pak metra, ndoshta 10 metra, mund të qëmtosh, mund të gjesh këto hedhurina. Dhe kjo është pamja gjithandej në anën mbanë Varrezës, pra në çdo varri ka o paketa cigaresh, o shishe, o qese, o gjëra që s'duhet të jenë, sidomos
sidomos në Vareza, por me sa duket kyçën ka fati i shqiptarit, jeton dhe vdes në mes të mbeturinave, fatkesisht. Thank you.